Përshëndetje të nderuar shikues, dhe mirë se erdhët në Euronews Albania. Unë jam Greta Topiana dhe së bashku do të jemi në këtë transmetim maraton live këtu në Euronews për të transmetuar lajmet më të fundit nga zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Janë zgjedhjet më të komentuara, është komentuar si një nga momentet historike ku të gjithë sytë e botës janë aty. Çfarë kemi vënë rinë edhe në rrjetet sociale, thuhet që sot të gjithë po mbajnë frymën ndërkohë që pritet të dalë edhe emri presidentit të Shtetit Bashkuara të Amerikës. Ka shumë informacione, shumë ngjarje të cilat janë duke ndodhur paralelisht në këto momente që ne jemi duke diskutuar. Do kemi mundësi që përgjatë orëve në vijim, nëse bashku nga ora 2 deri në orën 6 të mëngjesit do të jemi në lidhje live me gazetar, me analist, me qytetar të cilët kanë nisur të votojnë, edhe tashmë ka përfunduar dhe ky proces votimi në Shtetet Bashkuara të Amerikës për t'na treguar pak nga atmosfera. Në disa shtete ora tani është 7 e pasdites, në disa të tjera është 8, që do të thotë në disa kanë mbaruar procesi votimi dhe disa të tjera kanë ende edhe pak minuta kohë, pra minutat e fundit për të vendosur se për cilin do të votojnë. Aktualisht jeni duke ndjekur edhe hartën, tashmë harta e cila është ndarë me Kamala Harris, e cila vjet re është me blu dhe Donald Trump me të kuq. Jeni duke ndjekur edhe shtete të ndryshme të cilat në disa prej tyre ka mbaruar dhe procesi i votimit, ku vihet re që Trump është në epërsi kundrejt Kamala Harris, në të tjera shtete ende në me gri që do të thotë që procesi numërimit të votimit nuk ka nisur ende dhe rezultatet nuk janë bërë publike. Kemi shumë për diskutuar, gara për 270 vota, në këtë momente jemi në situatën ku Donald Trump kryeson me 90 prej tyre dhe 27 Kamala Harris. Sigurisht ka shumë shtete në cilat do ke surpriza, kemi dhe për të diskutuar dhe më vonë dhe shtete cilat do bëjnë edhe atë transformimin e votave apo të rezultatit. Kemi biseduar që edhe në të gjitha sondazhet, Kamala Harris dhe Donald Trump ka një diferencë shumë të vogël nga njëri tjetri. Shumë gjëra për diskutuar, do kemi edhe kolegun Thimi Samardzhiu, i cili ndodhet në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe do na përcjell live moment pas momenti ngjarje, po ashtu edhe shumë kolegë të tjerë. Ndërkohë, kam kënaqësinë që të kem në studio për diskutuar në këtë orë të hershëm të mëngjes apo të vonë të natës, varet se si e komentojmë në shqiptarët, po e sigurt që në Shtetet Bashkuara të Amerikës është një moment shumë i rëndësishëm. Denada Kola, kolegja ime, ndodhet këtu me mua, Laila Pernaska, politikane, Kejdi Mehmetaj, politikane, po ashtu, falenderit shumë që zgjodhet që në këtë orë delikate, por sigurisht për një moment historik, të ndanit këtu në Euronews Albania. E mirë mbrëma, mirë mëngjes. Faleminderit për ftesën dhe urime për energjinë në këtë orë të mëngjesit, se kemi nevojë që edhe të ndjekim më me korrekcia të shpëndot në Shtetet Bashkuara. Duke u falendruar juve se Laila nëse më lejon, Denada dhe Kejdi kanë lënë edhe bebushet e tyre në shtëpi në këtë orë të vonë, kështu që unë dua dyfisht i falenderoj për mundimin, se Kejdi e ka dhe të vockël, por e Denada pak më të madh se çka ka Kejdi, kështu që faleminderit. Gjithë bukash duke ndjekur këtë ngjarje dhe me fat po themi që po e ndjekim një lloj gare të tillë e cila në mendimin tim do jetë e rrallë të përsëritet. Ky po themi gara më e ngushtë e globit.